Naturisht që a i do donohet në bazë të më thënë të nenit i 130, të praksë një, por dhunë në familje. Por këtu jemi në rastin që kemi plagosje me dashje, në që se raporti mjekësor është më shumë se nëndit, a i do donohet dhe në katër vjetë, po t'ishtë e një dhunë e thjeshtë që kishtë të bante me dhëmë psikologike, me dhëmë fizike, tjere, tjere, tjere tre vjetë, dhe në rase kur kemi të bëjmë dhe me privim të lirisë, kemi situash deturim për heqet të lirisë, e cila rëmbim. shkon deri në një vit i rëmbim, se ajo ka ardhur, po privim të lirisë të tjetrit, atëri kjo dënojë deri në një vit burg. Këshu që ajë rezikon pes nga e para dhe një vit tjetër për heqet të lirisë të tjetrit, naturisht që avokati viktim më pretendon që tentativë për vrasje diskutojnë, do diskutojnë nëse kanë qënë, do më thërë, një shantaj, shantaj kërcënim që ka të bëj me jetën, me dekën, sepse e thaj që më fustë dhe, do më thërë, dy gishtat në, në grykë për të më mbytur, këshu që, si thuash, rivalizojnë shantaj me kërcënim për jetën, një kosisht dhe tentativa për vrasja. Këshu që këto do hetohen, do shikohen, ka një raport të ekspertëve ligjorë, në qëmas ka qënë pikërisht e edhe dhuna që është ushtruan ndaj, ndaj, ndaj asaj vajse, por minimumi dheri tani ka, dhe të thonë, maksimumi dënimit dhe është dherë në 6 vjetë, që ofse kalojnë, pasaj në tentativ vrasje, a është një qeshtë të që është shumë e rëndë, që është konë në 10 vjetë. Uhum. Për kështë që, Ka institucione që ndjekin pikërish këta individ pas dalje bur, nga burgu, sepse sigurisht kemi parë mjaft rase që janë të përsëritura, në basi ka ndalje, janë rikëthyrë sërish për, për të quar deri në fund krimi që, që kanë njësë. Normalisht, si që është dhe praktika e botës, njerëzit që bëjnë një krim, do thotë kanë një dosje në organet e policisë, përsa e gjykat, prokurori e tjerë, që do thotë kanë një situasht gjithmon, janë në vëzhgimin e policisë se naturisht në dosje ato e kanë dhe të gjitha të plotë se qëfar personaliteti ka dhe aji që ka bërë një krim, se është ndryshe dikush që bie rastësisht në, në një krim dhe dikush tjetër që është i vedishëm dhe ka bërë një krim në tortur, në hakmarje, në përmotive të ulta, um, apo situash në lidhje familjare, këto janë krime që janë të ronda, apo me mjetët torturuse që kanë sëllë pasoj deken, ose pasoj të një traumë që ka quar një njerin më vonë edhe në që shkatruar më vonë në një vetë vrasje, pra varet nga natyre krimit. Kështu që policia i ka këto dosje. Atere ka si thuesh një database, i thonë tani, po ka një jashtu e një case judiker, do më thënë ka një dosje, e cila e bën atë që gjithë një tiket në vëzhgjim këta persona. Më në se si i vëzhgonë, naturisht është ndryshme, varet nga vetë personi, një varet dhe nga mjetet që kanë dorë policia dhe nga profesionalizmi i tyre për t'i vëzhguar në mënu që ata të mosken rezik shmëri shëqërore. Se në qofë se dhe të mbajnë parasysh sa dënoha në vit, ose sa lirohe nga bugje, dhe në qofë se ata si janë rehabilituar atje, po vazhdoj me të njëjtë në mënu sjelje dhe nga moment i moment mund t'je një kontingent që mund të situash një krim, mund të bëj një krim, para që i se rezik shmëri shëqërore, ndodhe një situatë të disfavoshme, hymë për një konflikt voglë mund të kalojnë dhe një krim, pra është dhe tyre policis që ti vëzhgoj. Por naturisht që gjithë një, policia ka një të plot fëqishëm të zonës, ka një kryek plak të komunitetit, e cila e bënë që ti ketë lidhjet e vazhdojshme dhe të furnizohet me material për gjdo dhe sielje të personit i cili dikur ka që një dënuar.